Anulohet e zbatimi dhe njës e librezave të veturave në dy gjuhë, e cila duhet të fillonte nga 1 janari. Arsyet janë teknike, shprehet Ministrja e Brendshme Gordana Ankulovska. Me këtë veprim, Ministria e Brendshme shkel ligjin për vetura dhe rregulloren e re, në të cilën u përfshi edhe dy gjuhësia në librezat e veturave. Nga ky dikaster pati premtuar se do të bënte të gjitha përgatitjet e nevojshme që zbatimi të fillonte më 1 janar, ndërsa tani thotë se kjo gjë do të ndodhë së shpejti pa dhëna fat konkret. Da, bishë në javuvano me gjuto zaradi teknik. Po ishte e paralemruar, me gjithatë për shkak të problemeve teknike, më konkretisht për shkak të procedurës për furnizim publik, e cila mendoj se do të përfundoj shumë shpejt, për momentin akoma nuk është filluar implementimi. Me gjithatë, është gjetur partneri i cili duhet të implementoj librezën e re të veturave, kështu që unë presë që në një periudhë shumë të shkurt të filloj edhe dhënja librezave të veturave të reja. Ajo do tjetë në bastë e formularave të rinjë dhe me kërkes të qytetarave. Ata do të vendosin qëfar libreze dëshrojnë të kenë. Me rëndësi është që kemi gjetur partnerin, kështu që në periudhën që vjen, besoj se shumë shpejt do të filloj implementimi. Sensibilizimi prej një kohë të gjatë i televizionit Alsat vuri në lëvizje këtë çështje që përfundimisht Ministria e Brendshme dhe ajo ekonomistë kuptoni nevojën për harmonizimin e rregulloreve që librezat e automjeteve të jepen edhe në gjuhën shqipe. Ligji për automjete mundëson qytetarëve që librezat e veturave ti marrin në dy gjuhë.